Sk skandale. Havi Juli! Sa erdha, mi sa erdha. Sa erdha nga Ibiza, Barcelona. Pasi këmbët me rërë akoma, por më të shkunto. Se me këmbën gjatë. Sa bëre ti? Hiç ja Ku shkove në Tale? Në kombitale. Qerret. Më shumë keq për ty, ne shijum shumë, u kënaqëm shumë. Po dua ta shijoj dhe unë. E po do shijosh një ditë dhe ti. Ah. Meqë në Barcelonë nuk na lanë të hynim në në klabe, as mua as Adin as Florit, të I kisha zgjodhëm. porosit unë. Okej. Pase goxha kështu dhe goxha lidhja E. ande. Nëse unë e Juli vendosëm që të kalojmë 24 orë të dehur, e të bënim sfida që na kanë hije, na kanë lezet. Po, po. Të dehur, na ka shumë hije. Po, tani Juli është aty me kokë me të vjella, unë me brinjë të thyer, shikojeni pse. Sot do kalojmë 24 orë të dehur. Kemi nis pak para. Tani ne do fillojmë me makinën e së vërtetës. Kjo që po shihni ju ka ndodhur pas disa shotsave. Por më në fillim do e po. Në fillim do shohim nëse funksionon makina e së vërtetës. Të lutem regjia. Atëherë, një pyetje provë për ta parë nëse funksionon. Emri? Desart Mera. Okej. Stari më i mirë në Andale? Patosi. Funksionoka zemra. Pyetja e parë. Ja. Jo. Një herë. Ka qenë një moment i jetës. Vulnerable. Ja. Jo. Pse më zuri korrent? Që punoj me Julin. Oh, true. Kam shku kundravajtje për pak kam përplasje plak. Um, Am dridhu makinë. Pse s'po dridhe? Um, unë nuk flas kur keq për kolegën time. Është shëndoshur pak. S'po dridhem që unë, mos i bjer kot. Po. Jo. Në ca raste specifike kur vesh roz. Unë. Unë. Dëgjova gjë? Dëgjova gjë? Për tërë qenien e saj. Që është njeri shumë i mirë edhe duhet t'i rrinë sa më afër. Po, ça ishe, të ishe ka që po. High voltage, bitch. Po. Oh, makina të vërtetës you're a baddie. Bolli re asaj! Mendoj që jam më i mirë. Jo, secili ka karakterin e vet edhe jemi... jemi të të njësoj. Mendoj. Ja. Çdo ditë. Pse s'po bie më? Po. Bolli re asaj e bëj më mirë, e mendoj. Did you see that? Po. Po dëgjoj gjë muzikë? Kalojmë te tjetra, Juli. Gëzuar koleg. A do nisësh? Nisë ti. Ku je? Gëzuar. Shotsi i sat. Tet? Teti këna kaluar, Jul, po hajde, jepi. Ne, prit, prit. Ne eh, do marrim këtë biçikletën e do japim në vijë të drejtë. Do të të mundohemi të japim vijë të drejtë. A do na japim biçikletë? Gëzuar kolege. E pas ke piçi. Piçi ke ve. Ose jam gati. Oh. Hajde, jepi, e ke ti fillo. A do fillosh? Hajde, hajde se do vijë për pak, jepi. Na këtë. Ikim drejt që sot Me vendosim të drejt. Ku jemi? Jepi drejt, ha? Unë jo se s'di ti ja, po kam shumë fajda. Sa dreqi. Odes është vi shumë e drejtë. Odes! Oh! Oh, bravo. Oh! Ah! Oh! Oh, bravo. Ah! Ah! A je mirë? Oh! Okej. Oh! Oh, i kam ra mushkërisë! Ah! A je mirë, okej. Wait, pusho, Jul. Ah, Pusho. Push, mu hiq, mu hiq, please. A je mirë? Me bicikletën sille këto. Jo se. Me, mos e le mes rrugës, ha. Qa bicikletë zeza kjo 7 ton. Ah! Oh, ju... Okej. Ah! Maj, maj, një masë. Okej. Oh, wait. O, budall. Wait, wait. Odes! Wait, wait, me lërë, aty. Ma, po më ngre pra! Më ngre, po, Nim, Odes! Nim! Odes! Nim! Odes mos O, bjerë! zëra, ka më stra, maj dorën! Maj dorën! Aj, më ngri! Shumë rëndë. O, o zemra, maj o furnesh! Ose Prit, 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 do bie, prit, prit, do bie, prit, do bie, po, o, Jul, më tërheq o furnesh! Po të shpatulla! Hik, hik, ane, hik se. Hik, Yes, please. Can you help me, please? Please. Më tërheq. Oh! Oh, thank you so much. Oh, thank you. You girls Thank should not try to throw him over. Oh, hey, they tried to. O, që I vra. wanted to murder him, but... O, që vrava. Je Mos mirë. qesh, o Jul, në A je mirë? O, zemra. Po ti qa shko Po more mend të furnesh. Në të jo po ish do të ndërheq ajo. O zemra është fuqi ka. Aj, sa mbra mushkërin. A je mirë, prit që të sollë njerë, pi pak alkohol. Mu rop lëkura. Ah. A të më dhëm shumë brinja. Oh. A dhe sa i qërojmë i bashkë. Do futen pa dashje. Pse lëviz kjo? Ah. Oh, sa më dhëm brinja. Odes! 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 Meshkull. Oh. Se kena pika shumë. Kam një surprizë aty. Ku? Më la. A ti e bëne? Taksirat. Ah, ishim. Qa bëne? Jam fejo budalle. Kisha shumë kopat pa e drejsh. Ema mos i shkruaj ishit. Qa ke bëti? Hajde këtu mos i shkruaj O, ishit. zemra lesë më flas mi ishim Mos i shkruaj ishit, des. Qa bëre? Des, mos po le Ke gjë tjetër, o, të dhjepsha. Des këtu. O, mos të prek atë se më nëm. Po mos të prek, moj. Aty the, jo mos prek fare. Oh, Viktim. oh, sa më dëm. O, sa më dëm. O, sa më dëm. Mos u dhem gjë së se. Po, fryt çik timen. Po më bën mua. Juli, ma shtyp kjo? Kush? Kjo, ma shtyp që të hapet ajo. E të fryq atje, apo? Ja, futa i çik gjumë ndërkohë që Juli po frynt ato. Na kërkuat not, ne s'kena lek me No do ide. keni. Hajde vetëm se këta. Ua sa të bukur për të Bëmi çik plazh o Jul, kaloni, shkoni. Ua, mori ka. Mori ka. Jepi Jul! Prit se jam bark. Jepi Jul! Atë jam para teje. Jepi se na ka kush ka qenë. O Jul, ti Të s'duket. dorë drejtime shpëtoj. Më tërhiq, më tërhiq, më tërhiq. Që drejt. Porosia gati. Një. Në ti ma kështu. Ua si bëhet ajo? E ka bie përvoje? Jo, hapet goja që. Ti se provo ti po më qesh aty. Pije tamam, pije tamam ta kalosh. O, do përfundoj në spital. Ai pive? Edhe një vangel. Je gëzuar motër. Motër. Motra ime muslimane. Të lutem goca i sekond. Goca. O goca ik tash. O, çvilla. Çvjell. O, do Çfarë vjell. ke çvjell? Do vjell. O, po më djegin për mrenca. Qa treshe? Hajde, Joj, hajde këto. Hajde. qa se s'kam punë një në Barcelona me më punë ti, hajde më. Pa taksira. Ju më keni dhënë sfidë ecë mbi ujë, duke menduar që unë s'do e bëj. A ka gjë që nuk bëj unë, o njerëz, hajde shiheni. E shihni si ecën mbi ujë pra, keni të bëni me koka. O, si jam ba ujë. Si jam ba ujë. Për ty kam nervër. Juli është kjo, Juli. Qa ke, moj? Qa ke, moj? A je mirë? Apo vjell? Qa ke, moj? A je mirë? Maj të si për kështu. Hajde, do më të spital, do më qa ke nevojë? Qa ke, moj? A je mirë, moj? Qa ke? Qa ke? Qa spital se... Hajde, merr, merr taksi, merr taksi, merr taksi. Hajde, merr taksi. Hiqe pak atë, hiqe, merr taksi. Ulu, ulu këtu, ulu qetëso, ulu, ulu aty. Ulu. Prit, thirrun taksi, ku kam telefonin, ku kam telefonin. Prit marr taksin. Qa ke, a je mirë? Ta kap keq, po të kap, kap me vjella? Më djeg stomaku. Ha? Më djeg stomaku. Djeg stomaku? Që do të bën ai serum? A je mirë, ma, ha? Edhe pak arrim, edhe pak. O, të s'më vjen shumë për të vjell. Si po vjen për vjell, qetëso. Jo, po vjen shumë. Ndalej, hape krahun, hape krahun, hape krahun, prit, prit. Prit, hape atë, hape ti majta, prit të majta. Një sekond. A je mirë, moj? O Jul. Prit të majta, prit të majta. Villte, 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 villte. Villte, ha. Juli, mau queen, mau. Këtë herë të seriali që do bëj unë ngela pa rol, po Gjeti u mërzit më shumë sa unë. Dhe të duram më shumë imazhe të Emës dhe Gentit. Hajde i shohim dash me ju. Me. Ne duhet të bëjmë vlogun tash dhe duhet lexoj çik challenge çka kemi, se ne nuk kemi bërë fare prova. Po ti ku nxorë këto? Po mi dhan. E më kam bërë gjithë kohën për të diljes. Zarfi një? Ema e i sekondin në pa ato, po ti ku i nxorë këto? Um, mi dhan, zarfi i nxehtë. Ema duhet të thot po për çdo gjë Gentit për një orë. Genti u gëzua më shumë se ç'do. Do më puthësh a do më puthësh? Do pish birë se u ja. Po! Genti, a Genti se më jep një milion lekë. E kam seriozisht se Qa me si po sepse të dalim shumë të afërt. Ja, edhe ti zarfi, Dhe sa i... jo kur më dëgjoj. Sa zarfa pas ka ba? Tu i dal nga flokët. Gjithë ngjyrat. Shiko këtu. Magjistarja Ema. Sa i treni, tën tën. Prit, prit, prit ta marr këtë, prit ta marr këtë. Po! Të thash, ajo që ishte bërë i orë, qa do them, do bësh ajo më knaq. Çfarë, çfarë do të thosh ti? Me më vra, me më vu pushkën, mu këto, unë si marr vesh i lafti. Të thash, prit, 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 prit. Një orë tha. Ah, Ka që ora me. ka që kuptova të pak. Të merr referencë. Çik malësie. Oh, ti moj çik moj çik. Timoni nuk ka pasi një. Oh, çik malsi. Të shko më Si merë. janë klap si ai çuni që të ngjitet kështu. O Genti lërë ti më, hajde këndojmë. Oh, çik malsi. Të përplas, të ka, të ka lëma një në gjë, kupto? Çika malsis. Ta kundravajtje. Oh, çik malsi. Luta jeni mirë. Hajde, hajde, mos fol shumë, hec. Ah, okej. Ema që harron si blidhet me çun. Hetër tresh nuk ka dhe Mos fol shumë i do, po, i çik sa foli shkreti, mos fol shumë, mos i jep llafës ma. Mos ta ngjej zanin. Në dhe tash. Komunikoni me njëri tjetrin me zëra të delfinit. E, shyqyr dhe i kuptojmë tash. Shyqyr. Më në fund. Më në fund, një gjuhë që mund ta kuptojmë dhe ne nga këta dy. Ja se ja, se mund të të thëmë. Ti të flasësh ti? Jo. Zë delfine? Jo. Jo, jo, a di të flasësh? Jo, ti, a di me forcë, s'po të marr vesh e llaf. A ti flasësh ti? I ka të nga shpi. Delfinshe, fokshe, jo di me fol. Po ja do mundohemi. Se ti i ke mësu po, shkollë. Ti ke bërë shkollë, s'kam bërë shkollë. O, zemra, unë për çdo provim mature dash delfinshe në zemra. Delfinologjia ka qenë lënda ime O zemra, e disa preferuar. mirë flisja për zë e qarë kështu, për zë unë di katër gjuhë. Greqisht, anglisht, shqip dhe delfinshe. E kam mësuar në shkollë. The OGs know këtë batutën. Po ma e mor drejt, çoj tu bo, si e Po ma drejt pra e kam, si e do ti tani? Ore, jo drejt, ti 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 ngele tu dal në plan. O Genti shumë e mos më dur. trego mua Hajde. profesionalizëm, se ta futa Vazhdon ta rroj si bile me çuan. O Genti ta rrasa, o këtë kokës, po tu e kam djalin shumë mirë E tash. ka, e ka gjuhën e dashurisë, e ka gjuhën e dashurisë. Po se, po se rrafi Gentin deri në fund nuk ka. Unë jam Genti, ditë këndoj, tha. Një vepër që s'ka kontekst. Qa po ndodh? Qa do që po ndodh? E kupto ku ku e kemi hum plotin. Kë që do e përktheje, qa tha? Unë jam Genti pra tha, këndoj. A tha që di regji? E, Pi birrën si ujë, tha. Ishte ajo pjesa ka bëri u u u. Delfini ka ka Flet rezonanca. delfini anglisht? Qa po ndodh? U what are you doing? Me gjithë, jo me gjithë respekt, sa qefi kam, më po pëlqen me të drejtën. Aq nonsens janë, a flet delfini e para punës, a flet anglisht pastaj, a flet gjini delfinçe, Rezonanca po është mirë ti këtu. Delfini fol me rezonancë. Mirë, hajde, hik me rezonancë. Si të erdhe, i ka rezonancë tash. e. Qa të thjesht do tha, vetëm zhduku më hiç sysh, mos fol shumë. Tosko, si janë Genti. Unë s'jam. Si si e maj? Se si që kam unë këtu. Juli do pi. Juli. O zemra, ti ke ky seriali atë rolin e dhe qash. O zemra, po bëj prova atë pjesën që kam Ha, ma unë. të bëj qi. Prit. Ua, e bëre, o zemra e bëre fiks, do të dalësh, Aktorja. do dalësh super, e Aktorja, lindur, me e zi lindur literalisht. Okej, po thuaj edhe për orarin dhe më thuaj. Ha. Oh, Fatos Jose di Lushnja. Kristoin ka një jetë që e maj mend që zbret nga shkallët e sa të përherë ka njëjtin reagim. Oh. Duke se vjen punë, i bën gjitha katët me radhë kështu ku çajnë. Oh, Artemisa Jesse. Oh, Fatos Desi. Oh. Oh. Premi. Të lutem. Bëj edhe njerëz drejt si bebe. U të kam gjatë. Të lutem. Bëj njerëz drejt si bebe. Të kam gjatë. Bitch! Unë po t'isha Fatos. Bëj edhe një herë. Bëj edhe një herë. Bini Fatos i saj për këtu. Aman, ky Fatosi me këto kushtet e veta që e tregon ashiqare që ka nevojë për validim sidomos nga Aldi. Tani unë nuk kam çfarë bëj se do t'i mbaj pak ison, do bëj pak avokatin e djallit. Sa e lezetshme Të i është. fol si bebe aty Fatos, të lutem. Ai Fatosi, kokra të Është ftyrëshit, kokra, isha tu e rrejt, a Dreqin. fide sa fare. U detyrova me i fol mirë dreqit. Po Fatos, të ndutem, mama. E si luja. Më fund ja dola. Pas këto rolet që ishin ndarë për serialin, edhe s'isha në asnjë vend, s'kisha asnjë rol. Po s'ke se nuk ka role. S'ke se s'më donte. Zë, s'ke rol me vërtet ti? S'kam dhënë rol ty? Dhe le që s'ma merr asgjë. S'kam dhënë rol me vërtet ty? Dhe një po shtami çokollata bliva zemra. O Dalina po ke Ndava. fut, o Dalina po ke fut ata që kanë ikur, ë, pse ikën ata? Ikëm me vërtet? Jo, qa bo ikëm e, qa bo? Ë, interesante. Po kanë gjithë kanë një rol, është gjithë Andale veç meje dhe Julit just. Edhe Julit, po. Vetëm unë kam ngel pa edhe e Juli po dhe Juli se llogarit kush po. Dalina. Kush është Juli? Ku e ke marrë punë? Qa është Juli? E kena në punë Juli? Ne kameraman? Po mirë, ja po po e shënoj. Po e shënoj të. Okej, vazhdoj unë. Gjej sigur, gjej si CEO. A të vazhdoj unë? Vazhdo punën ti. Vazhdo punën ti thot Gjesti Dalina, futu shpejt në punë. Po Dalina mund të vazhdosh. Dalina ka në telefon asnjë gjë, të pa. Te kalkulatori. Sa megabajt i ka ngel. Ja se shkrujta. Do t'jap rojt, pa merak. Ma ishte pak nga puna këtë Gjest. Që mos t'jap rojt. Edhe kush është Juli? Mu. Po. Gjakushtë. Do që të çosh ti një video dhe thuash je më i miri. Është ai. Jam më i miri. Ha, Maraldi. Mos i si shpëtoi gjë këtij njeriu, o zoti i madh. Si doja kthen vetë situatën. Po normal që jam i mirë, pse ka thënë Fatosi ta them. Me vërtet do ta them, po e them për Fatosin pa merak. Fatosi thot sot kështu, nesër dikush tjetër thot dal Aldi me brek mes Tiranës se vite emisioni. Ç'a të bëjnë? Tani Aldi më parë do kishte dalë me brek mes Tiranës se të pranonte që Fatosi është më i mirë. Çdo kush nga ne do kishte dalë me brek para se të pranonte ato Jul. Se me thonë. Do na prishësh me të gjithë aty në vilë dhe nuk do bëjmë dot Do asnjë të prishun emision. jo, më unë po prisha prishën vetë, s'prishesh. E dim. Thon E pastaj. dim. E dim pa merak. Mos e ktheni plus 8 me. Po ti mos ta kthesh të. E dim Aldi, mos e thuj ma, e dim pa merak. Duhen të jenë katër të reja, a duhet të jetë Katër dikush që të do reja në vend të gocit? a do jetë dikush që do zëvendësojë vetëm Klean dhe do jeni ju? A Kristo tha që të reja. Actually është kështu, kupton? Zysha? Katër të reja sikur janë pleq to. Katër të reja do na zëvendësojnë ne? U bë shumë ka. Kur do vendosni? Ashtë më zjat. Ndërkohë që skandale vijon dhe të jetë shumë e fortë për momentin. Let's go, let's go. Ha ma, o smirusha, ha ma smirusha, ha. Unë si ato të publiku. Është ka për duartrokitje? Atë ka djenca. Po unë dita tani si Fatosi, kur tha për Fatosi, e ca ty, e s'foli kërkush, edhe ne. Duartrokisi, Kristolli. Fatosi. Ti kap ato dyja ti fut, nëjse. Di çfarë duhet bëj Desti të printoj gjithë fotot e starsave, t'i vendosi në murin e shtëpisë dhe t'i falet mëngjes drek dark se me fytyrat tona e bën atë kontentin. Oh, okay. Me fytyrat tuaj? Mirë. Tani, episodi më i klikuar i Fatostik është me Kristollin, edhe i dyti me Emën. A do të flasim kështu? Okej, hajde të flasim. Ti merr vipa. Ka bëj prindërit, ja bëj gati fotot këtij. Ti merr vipa dhe prapë s'merr as ne. Tani do të flas, do të kalojmë aty, po mos kalojmë. Dhe të të gati. Rri urt. Ke WTF-n me intervista me vipa, lajme ekskluzive, Andale përmendet në çdo portal për shkakun ton. Exactly, vetëm Andale, nuk thot njeri WTF show. Andale, se nuk njohin. Ekskluzivja juaj, ekskluzive dhe merr marrim më shumë ne. Oh, Fatosi. Ose fota shpirt, rri urt. Ke edhe pastaj dhe Desin i cili lag Julin me tullumbace me ujë, e kupton ti? Me tullumbace me ujë dhe prapë kemi marrë më shumë shikime se këta që futën 7 veta për Encën nga faz. Uh. Kostiani ishte ai? Hajde Genti! Hajde Genti të thet benzin. Hajde Genti! Djeg! Hajde! Ja ka vu benzinën tek e makina të plasi aty. E, e, si që kam? Po që po merr mo? Ajo me formën e gitarës. Qa është ajo, marë? Ke marrë karrike? Qa është ajo, marë? Valixhe, qa është? Forma gitarës, duket komplet. Më fal, po e gjithë me respektin, kush ka lënë benzinë e mës në dorë. Ajo dola të lajme që kishte dalë pylli në zjarr. Të marr malli me këndu në fakt. Do nxjerr ndonjë këngë o Genti, jam që jam. Do nxjerrim? Do nxjerrim, bëjmë një këngë, vërtet do bëjmë një këngë. Po. Kënga pa mute? Ju lutem, ki mëshirë Ema. Rrita Stonimi. goti. Titulli Stonimi. Stonimi i parë. Kemi. Kjo s'qe aq e lumtur sa ty. A me anë se do e marrë dhe kjo një rol. Edhe dhe këta. A me anë se do e marrë dhe një gjina vjere, japin e këta i gjina me shkreta. Ti ul pas e do i shoh të tëndën. Mezi pres t'jem Shprehja është njerëzit shkojnë nga fryn era, po ti Algjoka shkon nga fryn klikimet. Po ç'ne s'po fryn nga ti? Ups. A, s'ka shumë era ne nga ti, ha? S'fryn shumë. Apo ja. U, që kanë ndarë rolet. Gjeci, Sanja. Mirë, e paska marrë një rol të paktën. Juli? Më fal, kuj, më fal. Të takon ty të tallësh veten. Kush e benzina? Kush e benzina? Ja të themi emës. Pës për shoqe. Qa ke ti? Jam shumë e mërzitur. Qa thua? Se duket si vitet 50 që vjen i dashuri poshtë makinës. Kishte marrë malli me të pa, kupton? Po Dalina, si e korrieri ti? E ka marrë Artemisa, ka mendu që është dhe i korrier indian. Ja se po dal, ja se po dal poshtë, po dal poshtë. Shef misin, kush je ti mi? Ke fillu punë me vërtet? Delivery? Po e ke porositë ndihmë me 300 gram protein pilates. Nëse ka që ishte misi, nuk di qa punë ka aty në mes latës, po okej. E pastaj nis me Deli, Dalinën sot, a do shkon ta Me Delinën, Delfinën. Da, kam dhe unë pa punë. A çfarë i thosh? Ikim! Tani në top 5 ne kemi kësaj radhe top 5 unpopular opinions, opinione jo shumë popullore, që njerëzit nuk do bien dakord shumë apo jo Juliana Zguro. Ose do bien shumë, se audienca jonë është pak e diskutueshme. Kështu që vendi 5 Juli? Në vend të 5 kemi të dështosh, nuk të bën njeri më të fortë. Dhe ka shumë të drejtë, se janë për këtë histori, të jo isha i varfër dhe pastaj u bëra njeri shumë. Jo, dhe. Në suksesshëm. Ka njerëz që thjesht kanë dështuar dhe i ka ikur jeta për poshtë, duhet ta pranoni këtë fakt. Ka njerëz. Mos thoni, mos thoni çdo herë, po ja unë për shumë herë në këtë të dështova. Dështova, do të bëhesh artist apo ja do jam duke ju bërë me qesh. Vendi katër, dashuria me shikim parë nuk ekziston. Nuk ekziston. Nuk ekziston s'ka, ja, thjesht e pëlqen fillime kështu ashtu, po s'ka. Po, po, nuk do, nuk sheh ti dikë dhe thua, ah, e dua. Nuk ja, ndodh. Ja, s'ka për ndodh. Edhe nuk ma jo, mbushon një. As për para s'ka ndodh. Kjo kanë qenë kushtet e tilla që ishin thjesht të mbyllur, mendoj. Tani s'ka shans të ndodhi. Vendi tretë Juli? S'ka shans? Vendi tretë. Po, uji ka shije shumë të shpifur dhe unë po. ujë pi vetëm nëse më duhet të mbijetoj. Uji është me vërtet shumë overrated. Me thënë sinqerisht vetëm se na i, i duhet trupit tonë, se për s'e kisha zgjedh kurrë. As unë, ha, ha ushqime, kthej ujin e... Ua, për zotin... është ja ushqime tim, Ta bën, ta bën të me, për zotin. Ma një shije tjetër. Fiks. Vendi dytë, ka fëmi të shëmtuar. Tani, para se të na suleni, e këme është për herë një njeri. Pa. Që të tregon foto fëmijësh. Pa. Foton e fëmijës sa po lindur, sa po nuk janë të bukur, nuk janë. Nuk janë, me gjithë, na fali shumë si që... aty, Nuk janë të bukur. Është me sytë mbyllur, e tha, am gjan. Am gjan. Po, S'ka formë, o gru, nuk, nuk duket hiç pastaj, okej, bëhet i bukur, bëhet i shëmtuar, varet nga opinionet. Edhe nga familja. Dhe vendi i parë, parë, vendi i parë është që njerëzve ju pëlqen era porve të vet. Një nga ato njerëz, njerëz se jam unë. Ndërsa unë dështova dhe jam këtu duke dëgjuar dezën totë. Më fali, e di që është, okej, është me ta gjësh, po nuk më bezdis. Nuk më bezdis era porve të mia, vetëm nuk çohem, nuk them, ua porta do po çohem dal nga po. dhoma. Jo, s'do rri aty. Dhe e vdekme dhe ju, dhe e vdekme dhe ju e bëni, për merrem shtëpi e gjithë e bëjnë. Gjithë e bëjnë, s'ka shans mos ta bëjnë. Nëse. E di çfarë bëjmë ne tani, mbyllim këtë emision. Se po vjen si shumë era. Okej. S'ka problem. Mua, puci puci. Andale!